Faleminderit. Zoti Bogdani? Të them drejtën, është një vokacion prekosh, do të thoja unë, sepse është dashuria për Tiranën është e lindur. Për sa kohë jam i lindur dhe i rritur në Tiranë për çdo cep të qytetit, për çdo njeri që ka kontribuar në këtë qytet tonë. Një pyetje, por prekosh, prej sa kohësh? Po. Prej sa? Atë po ju jap. Por ka marrë një formë akoma më reale dhe më konkrete në momentin që Partia Demokratike ka patur një proces propozimesh para disa vitesh, në mos gaboj ka qenë në fund vitit 2018 ose vitit 2019, ku propozoheshin kandidatët për deputet dhe kandidatët për bashkinë e Tiranës. Dhe në të gjitha degët e qytetit Tiranës, paka shumë në pjesën dërmuese të seksioneve Tiranës, emri im dilte për kryetarin e bashkisë. Dilte edhe për deputet pa diskutim, por pjesa dërmuese ishte për kryetarin e bashkisë. Kështu që pas një konsulte që kam bërë këto kohë, duke qenë që jemi prag zgjedhjesh dhe prag një sfide elektorale të ardhshme, pas një konsulte që kam bërë diskutimi me demokratë, pa dallim, në çdo cep të Tiranës, kam gjetur thirrjen e tyre për ta marrë këtë vendim dhe mbështetjen e tyre. Jam konsultuar me qytetarët e Tiranës dhe kam gjetur mbështetjen e tyre për ta bërë një gjë të tillë, jam konsultuar me ekspertë dhe kam gjetur mbështetjen e tyre për të punuar për ta sjellë të ndryshim, sepse realisht sot në Tiranë hallet dhe problemet e përditshmërisë të jetës tonë janë në çdo moment të jetës, në çdo ditë të javës. Dhe Tirana sot ka nevojë për një ndryshim më thelbësor në mënyrën e qeverisjes së qytetit, për një model të ri, për një alternativë të re, për një vizion të ri. Kështu që me përkushtim, me dinjitet, me integritet, me përulësi, me përgjegjshmëri e mora këtë vendim për të kandiduar. Po, doktor Alimehmeti? Ndalon koha për Bogdanin. Okej, okay. Zotja Alimehmeti, kur keni filluar të punoni për Tiranën si kandidat? Sa kohë ka, ju e dini sa kohë ka kur kemi filluar, se kemi qenë këtë studio akom parë dhe kemi diskutuar. Spari unë visi qytetari Tiranës, jam qytetari Tiranës dhe kam pas gjithmonë atë ndjenjën që kjo mund bëhet mirë, kjo ka qenë kështu, kjo dhe sa herë ka pas një situatë kur kam kuptuar që mund t'i jepje një kontribut ndershëm për të gjithë dhe që i shërben gjithë komunitetit, siç bëra gjatë pandemisë. E kjo u duk atëherë se pjesa tjetër ishte më pak e dukshme. Meta i gjithë ndodhë në këtë moment, si mund t'i jepje një kontribut për të përmirësuar gjëra që janë gjithë në sytë të gjithë. Kjo që pse u afrova dhe fillova punoj brenda Partisë Demokratike, ku pranova një ftesë për të bërë pjesë integrale, për të angazhuar më shumë, prej prillit, 30 prillit 2022, duke që nëntar qëllit komtar. E më pas ju e dini fare mirë që ndodhi një moment kur gjatë një proteste që ne ishim në shesh për të kërkuar rritin e pagave të pedagogve, pra praktikisht punës për cilën unë punoj dhe paguem, ju e dini pati direkt. Kjo ka ndodhur me 5 tetor, pra s'bën asnjë muaj, kjo është për t'ju përgjigjur pyetjes tuaj. Ndodh direkt një seri lajmesh copy paste me të njëjtin titull, të njëjtin tekst, të njëjtën foto nga portalet, ne dimë lidhura me